Pas 5 shekujsh në Perandorinë Osmane, shqiptarët më në fund po i afroheshin shpalljes së pavarësisë. Por menjëherë pas saj, fuqitë e mëdha vendosën të përcaktojnë kufitë e shtetit të ri shqiptar në konferencën e Londrës, në vitin 1913. Pikërisht aty, u morën vendime të cilat do të përcaktonin fatin e trojeve shqiptare deri në ditët e sotme. Në tryezën diplomatike, shteti shqiptar u njoh si një shtet i vogël, shumë më i reduktuar se sa hapësira reale etnike ku jetonin shqiptarët. Si rezultat, pjesa më e madhe e trojeve shqiptare mbetën jashtë kufive të Shqipërisë. Kosova, zemra e kulturës dhe historisë shqiptare, ju dha Serbisë. Në veri, Trepqa, Mitrovica, Prishtina, Peja dhe shumë qytete të tjera u shkputën nga trupi natyror shqiptar. Po ashtu, Lugina e Preshevës mbeti nën administrimin serb. Në perëndim, Mali i Zi përfitoi territore të gjera shqiptare, përfshirë Plavën, Gucin, Ulqinin dhe Tivarin, vende me shumicë shqiptare. Në jug, Çamëria, vendi banuar nga shqiptar autokton, ju dha Greqisë, duke e zhvendosur kufirin shumë më në veri. Edhe hapësira të tjera etnike si Janina e Kosturi mbetën jashtë shtetit shqiptar. Në total, rreth gjysma e territorit etnik shqiptar u nda dhe ju dha shteteve fqinje. Këto vendime patën pasoja të thella historike. Ndarje familjesh, shpërngulje, konflikte dhe një plagë të hapur në ndërgjegjen kombëtare. Edhe sot, tema e trojeve shqiptare jashtë kufive mbetet një kujtesë e rëndësishme e asaj çfarë humbëm, por edhe një thirrje për ruajtjen e identitetit ton kudo ku jetojmë.